Maska me kamomil që bën mrekulli për fytyrën, ja si ta përgatisni. Jeni lodhur nga problemet me lëkurën, thatësinë, skuqen, puçrat dhe poret e zgjeruara, atëherë kjo është maska që do t'ju duhet. 3 lugë të mëdha me fluska tërshër, një qese me çaj kamomili, 100 deri në 150 ml ujë ose qumësht të val. E nxirrni nga qeska çajin e kamomilit dhe e përzierni me tërshër. Përzierjes ja hidhni 100 deri në 150 ml ujë ose qumshtin. E lini të shndrohet në një përzierje të dendur derisa është ende e nxehtë. Këtë përzierje aplikoni në fytyrë të pastruar në një shtresë paksa më të trashë. Në mënyrë që të mos bjerë nga fytyra mbi maskë mund të vendosni një garzë. Pas 15 minuta shiqeni duke larë fytyrën me ujë të ngrohtë. Fytyra do të jetë më e bukur, skuqa do të zhduket dhe lëkura juaj do të bëhet më e shëndetshme dhe më e shtrënguar.